se edhe ka të bëjmë me interpretim, ka çështje të cilat fokuson më drejt, ka tjeret që domethënë që mund të... Pra, të thjesht, ka ndryshime nesër në qeveri apo jo? Nesër jo, nuk besoj. Unë kam përshtypjen se do të kemi një lloj ballafaqimi përballë grupit parlamentar, vetë grupi parlamentar nuk e di si do të reagojë lidhur me raportimin që do të bëjnë ministrat, dhe në këtë lloj reagimi, se unë nuk besoj se ka në një sukses të madh ministra, sidomos ministrat të caktuar, kështu që edhe nga reagimi aty brenda mendoj se mund të jetë një temi për të dalë në një asamble ku mund të bëhet pas pak më vonë për të dalë në vendime të tjera të cilat mund përfshin politika. Pra, nuk mendoj se kjo do të përmbyllet diçka nesër. Çështja e ndryshimeve në qeveri nuk është një temë e cila tani po e dëgjojmë. Pra ka kohë që qarkullon edhe në korridoret e politikës, edhe brenda ambienteve të Partisë Socialiste, edhe në grupin parlamentar, gjithë secili kuptohet që këtu ka interesat e veta secili. Luan sipas interesit interes publikut mendoj unë që nëse ti thua që ti ke si sot ke përplasje, t'ja kalojmë fjalën Lamit. Patjetër, fal. Lami, në momentin që ti thua që ti sot ke probleme përballën pushtetesh, për shkak të ndryshimeve kushtetuese ligjore, reforma etj. Aty që tha më herët edhe Beko, ti nuk mund të shkosh legjislativit, pra kuvendit, nuk mund të shkosh opinionin publik, dhe nuk përballesh me ndërkombëtarët, ndërkohë që, siç e tha edhe Platori, pjesëtarët kabinetit, ca që duken, po ka dhe ca tjerë që nuk duken, kanë probleme për të sqaruar me drejtësinë, apo jo, dhe mendoj që në këtë moment, unë mendoj që ndryshimet në qeveri tashmë janë të pashmangshme. Ky është mendimi im. Se ka një energji negative të akumuluar ndaj qeverisë, kjo s'vjen dyshim. Që është një qeveri e cila se justifikon veten, as nuk vjen dyshim. Që është një qeveri që janë futur ujërat gjithandej, as kjo është e vështirë të mos e besosh. Por kjo qeveri mbahet për shkak se s'ka kundërshtar. Dhe kjo është fataliteti. Ka kundërshtar, ka opinionin publik. Opinionin publik ti e ke parë nga sondazhet, ndoshta nuk e voton Berishën. Po jo se është dakord me si shkojnë gjërat në Shqipëri. Opinioni publik do të akumulohet apo do të bashkohet drejt një subjekti politik për ta votë besuar. Nuk ka forma tjera për ta rivalizuar qeverinë. Opinioni publik është opinioni publik, ha? Dhe Rama duhet ta sqarojmë të Platori e theksoi shumë qartë, mendoj unë, se e njeh edhe mirë nga afër. Rama shumë i ndjeshëm me opinionin publik. Që është gjë e mirë në fakt për i lider politik. E kam me rezerva këtë pjesë, po të ishte i tillë, nuk do kishim këtë lloj cilësie qeverisë që kemi sot, por megjithatë tash në opinionin publik, jo ndaj mirë qeverisë. Ne ndava, është politikisht i ndjeshëm. Leta skanojmë pak që zoti Rama nuk ka grupe për të menaxhuar ekuilibra, që nuk është lajm i mirë për cilësinë e partitokracisë në cilën drejton zoti Rama, se ky është tregues i autokracisë. Pra ku ti s'ke grupe dhe korrente për të menaxhuar brenda partisë do thotë që ato s'ekzistojnë. Jo vetëm ti. Patjetër s'ekzistojnë. Je vetëm ti. Dhe ky është realiteti i Partisë Socialiste. Ky është realiteti politik shqiptar. Dhe këtë realitet e ka ndërtuar zoti Rama brenda Partisë Socialiste. Jo, këtë e ka realitetin e ndërtuar brenda Partisë Demokratike, nuk e vjen dyshim. Jo, ky realitet është zoti Rama brenda Partisë Socialiste 2008. Ja ka arritur që ta ndërtojë së pari. Ja është bashkëfirmëtar, po është me Berishën. Së dyti. Ta thash këtu kur bë Bos Lulbasha, së dyti që të vendoste Luli. Që zoti Rama është mjeshtë për të shkarkuar, për të gjetur mekanizma për të shkarkuar energji negative, kjo nuk vjen dyshim se nuk është pa arsye në mandatin e 4. Pra ai ku kupton që ka një akumulim, ka një energji negative, ku ka më mirë se riformatimi i qeverisë. Dhe në fakt është zgjedhur. Po. Elementi i tretë është ajo çfarë nuk është surprizë edhe këtë riformatim që do bëjë qeveria, formule që zgjedhej për ta riformatuar qeverinë. Këtu surprizon. Edhe personazhet që ftohen, edhe vetë ato janë surprizuar. Kjo është fantazia në cilën ndërtohet qeveria tek ne. Dhe fundi do thoja unë, pra ne bim këtu dhe analizojmë qeverinë dhe ka arsye mjaftueshme për të analizuar për shkak se na janë shtëruar të gjitha argumenta për të pasur një opozicion serios për të kundërvënë kësaj qeverie. Do flasim edhe këtë pjesën e dytë. Merremi me qeverinë. Arseta, flasim prapë për ndryshimet. Pra, këtu kemi Platorin i cili thot ka nevojë, po nuk do bëhen nesër. Beko thot ti je për po, apo jo Beko?
Unë them që ka arsye ka që të iki fare qeveria, po problemi është që të bësh... Po iku po efekte i bishet në kthehesh prapë të PD-ja. Jo, po që të iki... Prit njerë, ti ke doktor, pastaj ktheu ti. Të bësh të ndryshime... Doktorin se hoqëm do. 10 muaj pasi ke marrë zgjedhje dhe 9 muaj pasi ke bërë qeverin, do të thotë që duhet të ndodhur një krizë e madhe. Tani, Edi Rama të dalë dhe të pranoj, nëse do të bëjë ndryshime qeverin, të dalë nesër e të thotë, Nestorin për heqim nga ministër kështu sepse ka bërë një punë të shkëlqyer, do të thotë ti bëj gjithë biografinë. Të dali para shqiptarëve dhe ti respektoj qytetarët shqiptarë dhe thotë, shiko, ne pritëm edhe ka ndodhur, nuk është se ka ndodhur. I dham këtë shans. Jo si prefekt, ka ndodhur kur të shkëlqyerike. Shiko, prandaj po e them. Ne pritëm nga e bë ministër, i dham besimin, programi qeverisë ishte ky, nuk e di cili programi qeverisë, nëse po e di në një letë na i thotë përveç integrimit në Bashkimin Evropian. Dhe në raport me pritshmëritë nuk i ka realizuar objektivat. Programi integrimit, ti po pra të integrimit, përveç kësaj. Nuk ka në gjë tjetër. Ska, ai është për programi, ai është. Ne duhet të integrojmë bëhe. Ministrat i do ndrojë, ku kanë çeduar. Dhe kjo pastaj është dhe respekt për qytetarët, është dhe shenjë mirë, do e thënë... Kanë çeduar vetëm ministrat, apo ka çeduar sistemi përgjithësi? Se kjo mund të jetë pjesë e diskutimit. Të na i thot pra, unë... Po pra ti çfarë mendon që do ndodhi? Jo, unë mendoj që ka çeduar sistemi. Ka çeduar sistemi sepse është së pari një. Kemi një sistem partitokrat. Dhe në moment që ne kemi sistem partitokrat, nisur edhe nga fakti që këtë sistem na i prodhoi marrëveshja e 2008-s pa diskutim, marrëveshja Berisha-Rama, tani në kërkojmë pasojat. Dhe këto pasoja janë tilla që duam për cilën e ekzekutiv. Ministrat janë pa identitet, ne nuk dim kush janë ministrat. Hi 2-3 figura të vjetra që kanë qarkulluar në 13 vjet, ministrat e tjerë dhe ne që miremi jemi të angazhuar politikisht, kështu publikisht, nuk i dim cilë, nuk kanë krijuar dot profil. Pra, kur ministri nuk krijon dot profil, shiko, po dëgjoja që parë një intervistën e ish presidentit francez Giscard d'Estaing. Ai thoshte, unë nuk jam njeri pushteti, jam njeri qeverisës, që do e thënë, në frëngjisht duhet gouvernance. Je suis pour la gouvernance, non pour la pouvoir. Do e thënë, nuk jam njeri i pushtetit, po jam i qeverisjes. Rama është i pushtetit. Unë mendoj që Rama është i pushtetit. Rama duhet jetë edhe i qeverisjes, sepse është mandatin e 4, është delikat mandati 4, objektivi është i qartë, është objektiv që nuk varet vetëm nga ti, se varet dhe nga çdo ndodhi nga ata që ke përballë. Dhe për pasoj do shumë kujdes dhe do edhe për faj simpati edhe rryma brenda PS-s duam ka. Është tjetër gjë që ata nuk kanë guximin që të dalin. Aty janë rrymat e vjetra. Ne të dalim me një me kulpa dhe thotë që këtu kanë probleme strukturore. Po nëse do kishin partit politike këtë logjik, të dalim dhe të thonë që këtu ka probleme strukturore. Jo, se jemi thënë po themi dy gjëra. Jo, po ajo që thoni ju është që mirë, ja ta mbaroj vetë thuaj. Është problemi strukturor. Se nuk del qeverisi me njerëz politik. Qeverit më të sukseshme brenda këtij tranzicioni të pasuksesshëm në Shqipëri kanë qenë të paktën ato kabinete që kanë pasur profile politike dhe teknike, se natyrisht një teknicien nuk mund të jetë detyrimisht një politikan i mirë. As një burokrat nuk mund të jetë një Këtu Rama ka një mendim tjetër, më të kujtohet besoj 2013 apo jo Arseda ku ai kërkoi. Por një politikan, edhe teknicien është gjë shumë e mirë. Kur e realizoi ndarjen e mandatit të deputetit nga ministri dhe tha bile dhe unë vetë, ma ka thënë mua në intervistë, dhe unë vetë do doja dhe po kam presion politik që duhet jem aty në kuvent. Se dhe unë do edhe unë vetë do ta kisha lënë ta mandatin e deputetit dhe doria vetëm kryetar partie dhe kryeministri. Ato janë modele pastaj në perëndim, diku janë të ndara, diku janë të dy. Unë do të vazhdoja logjikën për të thënë diçka tjetër, që nuk kanë partit politike në Shqipëri mendsinë, kulturën, për të bërë mea culpa, apo për dalë dhe për të thënë që këtu ka probleme strukturore, pra, po themi në nivel qeverisës, në nivel të strategjisë, në nivel të mënyrës se si funksionon. Nuk presim ne që mbledhja ditës nesër me të ketë një qasje të tillë. Kjo nuk diskutohet fare, sepse në të gjitha ndryshimet qeveritare, dhe nuk është habi që ndryshimet qeveritare, zoti Rama i ka bërë edhe me kalimin e 8-9 muajve. Por në mandatet e më përpara ka që më pak e ndjeshme situata politike. Tani flasim për një situatë politike shumë herë më të ndjeshme, një opozit që është deri diku mobilizuar edhe me dhunë, ndërkombëtarët shumë herë më të ndjeshëm për faktin që jemi... Kemi dhe ndërkombëtarët sot që duke qenë
procesi integrimit negociatave, goxha intensiv dhe është vënë një fokus reformave, sot ka një ndjeshmëri dhe nga ndërkombëtarët shumë të lartë. Po sigurisht ata duan një opozitë serioze. Patjetër, opozita serioze, por nga ana tjetër ky aksion i opozitës, siç konsiderohet destabilizues për ambientin politik, nga ana tjetër është konsistent. Pra po ndodh një protest gati çdo javë. Kështu që le të rrim te konsistenca. Dhe patjetër që mbledhja ditës nesërme nuk do të ketë mea culpa, nuk do të ketë dalje që këtu ka çedu strategjia, ka çedu struktura, por do të ketë ndryshime të individëve duke u vënë përgjegjësia te këta individ që kanë mbajtur funksione të caktuara. Kjo ka qenë gjithmonë. Brenda Partisë Socialiste në gjithë këto vite ndryshimet qeveritare janë bërë me pretendim, apo me fajsi, apo me mbajtje përgjegjësie nga individët që kanë mbajtur funksione të caktuara qeveritare apo institucionale. Dhe nesër nuk pritet që dalet dhe të bëhen propozime për ndryshime rrënjësore qeveritare, jam dakord me zotin Sturi, që ndoshta një aksion. Ose vinë në i thirrje, se në moment në fundit... Pse jo, sepse idea është... Vedem se dhe mesazhi para se ta lexosh Jo, idea është të vinin propozimet, Jo, idea është të vinë propozimet për individ që të vinë propozimet për njerëz me integritet dhe që ruajnë një profil të pranuar nga publiku dhe dashur është probabiliteti më i ulët se sa kur ke në një precedencë. Po, s'është ky rasti sa. Idea që dalim te diskutimi, jo te propozimi, jemi tek fakti që nesër jam dakord me zotin Sturi, pra këtë doja të thoja që ndoshta kjo do të ketë një mbledhje të dytë, ku do diskutohen për ndryshime më të thella qeveritare apo propozime nesër, mendoj do të jetë më simbolike, ndoshta ky raportimi që do të bëhet nga gjithë ministrat do të rrjedhoj dhe prerogative asaj që mund të vinë ndoshta në një moment të dytë. Por nuk e shikoj ndryshimin qeveritar pikërisht nesër. Pra ti jo, Fjatori thot jo. Unë them edhe mundet. Ti thot mundet, ti... Po, do ta bëj. Ti je për po. Patjetër. Ka një arsye pse themon që do ta bëj nesër. Do ta bëj sepse ka nevojë të shkarkoj. Edi Rama ka një aftësi, nuk e ka të vdekën, e ka të lindur, që është me shumë fat. Jo më larg se sot, popullorët evropian takuan Sali Berishën dhe ai doli nga takimi me ta, me kurrizë të zbutur dhe me veshin si bie nga ekrani, të djathtë, i djathtë, pak të zgjatur. Nuk foli as për fars, nuk foli as për kilometrin e fundit, nuk foli as për dhunë, nuk foli as për protest, nuk foli as për protest agresive, por foli për protest kreative. Dhe ku ka më mirë se ndryshosh qeverinë në kohë që opozita e ka kurrizën e zbutur. Për këtë flasim më njëherë pas publicitetit.